Që shë ke po që të, qëtash vizat, vendimi për viza që umorë? E këm po, për shambull, po për një me, Për mundi një që me shë më ka kod. dokë që njerëz nuk kanë ditë më gëzu shumë, në shta është një farë zajabansie që ju kena nënshtru në E qëti vërtet. procesi, edhe që shë E para nuk punës kena i duna me paloj mirë. protestu për forën me doj edhe me teze, fore ma palidhje, o zoti ma, qysh mu njerëzit, kit Facebooku jam u koni vër shumë, me fore doja ma lasin, doja di qysh bol bre mo që një 4 mujt e fundi cer, u marrë na i vendim atje në konë që ato fore, te për më ka ardhë me vjellë, po nejse, fore i lem me Ok. njën, une pak, Që për shkak të çështës së shetit unë e kom pa kejt Kosovën me 2 ndryshe. janar 2024, a mendon që njerëz çmë thon kanë me shumë të dal, Jo kanë se, me shumë çësh mendon që ka qërë me da fjen. afektu Kosovën që kjo. Shumë Që marr rëndësi thon për shqetësim që njerëzit, ndodhi, shumë po rëndësi për njerëzit shkak me për një me kon, kështu seriozisht qërë ke shumë rëndësi diskutuar. njerëzit me kon të vetëdijshëm për privilegjet e veta. Është diçka që unë e bëj çdo ditë. Unë çdo ditë e di që jam person i privilegjuar në këtë shoqëni. Thonë, unë jetoj në qendër të Prishtinës. Unë kur kom qenë fëmi, më kanë qenë në teatr të kukullave. Apo Okay. këpëtan, kjo luks për fëmi të Kosovës sot në për zona rurale. Unë e do më thonë, kom pas qasje në shkollën Elna Gjika, që një për shkolla matë mira në Kosovë fillore. Masa e në Okay. gjimnazin Sami Frashi, që është maj mire gjimnazin në Kosovë. Më thonë, jam shku në krejt që to institucione kam punu me mu, që mu më mpru në një gjendje shumë matë mirë, Po në sociale mënyrë dhe që ekonomike në nashta krejt shoqëni. mija në Kosovë nuk e kanë pas, Nuk shto. e kanë, Jo që nashta, ta se përta, jo kanë nashta, pas. 99% nuk e kanë. Okay. Tashti, unë jam gjithë i vetëdijshëm për privilegjet që i kom pas gjatë të njëtës. Unë sot, konsideroj vetën një person me të ardhuna shumë bi mesatarën e popullit Okay. Kosovës. E njëjta besoj vlen tashtë edhe për ty, edhe ti e Okay. privilegjume se na jena persona që zojmë hapsirë publike, paguëm për gjdo sen gati që e bojmë Okay. edhe nuk jena në përputhje me paga që si marin njerëzit e tjerë. Në më thonë, ata jenë shumë atë varë fërse na. Tashti, kure shë liberalizimin e vizave dhe shë dominimin e diskursit publik, kush o të e bo? O të e bo shtresa e privilegjume që i ka interesu liberalizimi vizave. Unë me pas liberalizimin të vizave, e kom shumë malet një herë në 2 muaj me vendosë ku po du me bo një vikend gjatë. Okay. Muaj me shku diku në Evropë, se muaj me ble qatë bilet, muaj me pagu hotelin 3-4-8 edhe mu këthy. Po njerëzit që jetojnë Kosovë, shumica e tyre, nuk kanë kësi hale. Ata kanë halin shumë e bo pare. Që ata njerëz, që kanë pas qitë halë që 10 vjetë e fundit, dhe temi të paktën, kanë gjetë mënyra me shku me punu atje. Qoftë të shku në mënyrë ilegale në Evropë, qoftë të marë Po, është viza një vizat është pune, ka me pasë dhe matë letë me ama shku. s'kanë mu nevoj sepse tje Po, dhe mëna për gjatë mirë. gjithë ditëve që i shkun, kanë diskutu njerëzit edhe kanë thonë për shamull, Augustini Palioka i tha që, e përmendi që vishë Kroacia i kërshu 12.000 viza pune për Kosovën. Kroacia që e një vend shumë i vogël, ti ka lëshu 12.000. Shto, Gjermani, Francën, Zvicrën e tjere tjere, dikun me qindra mira janë lëshu viza pune tashmu për Kosovartë. Ata që kanë pas me punu, kanë shku me punu. Po, përveç Tashti, se me këta që punu. kanë pas hamendje, e kanë pak ma letë me shku dhe i në Evropë, me gjithë një vend pune dhe me marrë një leje pune dhe me shku me punu. Po nuk menej që ka me ndodhë diçka e madhe, wow, asë që kanë me shku shumë njerës, asë që ka me ndodhë diçka e arzakanshme. Jo, po Thjesht, me gjithatë ka me na qka ka ndimu me pak shto ndodhë, si shoqërime, ka me na me po ndimu. pak E botën, thëjsh anë televizion, me qëre, qëtë botën që të na rrethon këto. shkova në Amsterdam, edhe doshta me pa muzeun, Wright Museum në shku, Okay. me pa muzeun e historisë të artit. Edhe kur shkova, një mundësi ish me prit në ren me ble tiket. Po një tjetër ke me QR kod, me telefon, edhe me ble online. Dhe mas e me bleva online, s'pa ta nevoj me prit në ren, edhe shkova e skanova të dera dhe Okay. hina. Ta shte, une që të sene kom su, tu kovet fundit, tu pas lëks me ledzu, me pa Okay. dokumentare e sene. Po shumica të rive të Kosovës nuk din me bo që të sene. Me thonë, kur shkën ti në një qytet të madh, është mas pari problem. Apo thu që mundin për shambull me përjetu një farë në vend e vendin, një Shok. shok kulturor kështu ose Shok një... kulturor te për të mërë. Shumë asë e kanë me pas sa të vegjil janë. Që s'ka me ndiku mirë, kë ka me ndiku keqë besene. Njerëzit kanë me pa që s'janë kërka. Shumë dhe ka kry shkollën këtu, edhe shkën në shtaj dhe bjenë kontakt me një pëndëns të fushës ku e aji ka kry fakultetin, edhe kërë aji nuk vetë veç a ki diploma, ajtë vetë qa din me bo, dhe kur e sheti që zdin me bo, t'i e sheti edhe shkolla jo të u kom palidhje. Edhe veç e shetë sa keq je. Edhe ki që ka të me ty alternativë me punu,
kamarier, në kuzhinë, ose diçka çështë, sane që po ashtu mund të më bën Kosovë, se ka vene punë ti, la vetëm për një rrogë shumë më të vogël. Edhe tash ti je mes dilemës, a më shku atje, mos se një kërkon dhe më jetu izolum i bodë pare, dikur më kthy këtu, a më vazhdo më ai tu me tentume. Po në të dy rastet kaçesh zgjidhja, den. Është okay. Hypse të vrova, është hypse të myta. Edhe unë mendoj që kjo u kon më shumë një farë instrumenti, kjo u bë si kompleks. Neve na patëm bo kompleks, jeni veni vetëm që s'keni viza. Edhe na dëshmi a dëshmu botës që na e na ju evropiana, të tëtë janë europians, që të mase ne jemi evropian, ne jemi rinia, ne jemi anë, ne jemi krej. Ska lidi ata ja arretën me sukses, me na bo neve si kompleks. Procese që kanë po veç nga, na bënë neve me pas kompleks, edhe na që të frustrim, që vike pështi kompleksi, ja gjujshëm cëtës do qeveri që ishë këto, si ngjetje në rrugë në rrugë evropiane. Një debat ke, edhe për çfarë debat i votës? Unë mendoj që meritor. Meritor në mënyrë se pavarësisht çfarë procesi ndodh. Çfarë kjo është shpjeguar? Çka kanë bërt hujt është? E kanë përdorur tu e di që populli unë ka bërë kompleks, e kanë përdorur ndaj qeverive me disiplinë, mi thon bëni çfarë se na stidhojnë aviza ski me hec edhe okay. Një hap edhe një hap. Edhe unë mendoj që tashti palirje po meritor për asociacion. Jo, mendoj që është e kundër, da, kur e kam pa që kësaj qeveria nuk po mujnë mja lujtë që të loj, ka thonë adin qka ta heqim nga dora këtë instrument, se mos mujna me përdojnë. Pasha zotin, po. Po, përbes, po. A dhe ti vëdo me thonë që si jom normale. Dashta. Thuj lirisht. Po jo, për ime menoj që qështu është, une nuk menoj që ka të bëjmë me plëtsimin e kushteve, kështu. Edhe pësa, ambasadori... Një kalabla kushteve, ambasadori francez ka thonë, ambasadori francez... Krejtë, din që u patën plëtsu. Po, vëqë, vërtet është... Një pasajosh fundit si për gazepi pak ashtu. Nga aspekti formal me këshur dafin, ambasadori francez tha... është meritore intervenimet e qeverisë që e bindën presidentin Macron për me i liberalizu vizat. Që është e vërteta, Franca ka qenë skeptike dhe është dashur me shku në disa vizita ministri i brendshëm, kryeministri zyrtar tjerë në Francë, me diskutu me ministrinë e punëve të brendshme atje për plot detajet që ata kanë pas dyshime. Okay. Por unë po ashtu mendoj që kjo është vetë okay. Pjesa formale, pjesa kryesore apo politike. Kështu skepticizmin i madh tani mundet pak me u zbejë me. Po ka thon ambasadori francez me disa karta, okay, në rregull, po me disa karta edhe të si me thonë të kontekstit politik që është në një vend, se për shumë skepticizëm të s'ke mujt me heq nëse nuk i ke përmbush ato 98 disa kushte. Të nëse nuk i ke plotësu që ato, sa do shko, thuj Macronit, po du i marrë me ta hek skepticizmin, sa i ka dosh njerë kushtet, po në regull pëllojmë këtë pjesë.